Abuzimi me drogre dhe konsumimi alkoolit po bëhen shkaktarët kryesor që po çojnë moshat e reja në shërbimin e neurologjisë me goditjen në tru. Mjekët tregojnë se tashmë ishemit apo hemoragjit vaskulare po godasin edhe moshat mbi 20 vjeç. Në moshat e reja ne kemi infarkt të trurit si rezultati abuzimit nga drogat. Pacientët që janë abuzues të heroinës, kokainës, janë target grup për të bërë infarkte të trurit në moshat të reja. Dhe kemi pasur të pacientë moshës 20, 23, 25 vjeç, që shtruan në spital. Pjesën më të madhe të aksidenteve vaskulare cerebrale zënë ishemit me gati 85% të rasteve, si dhe hemorragjit cerebrale të cilat zënë 15% deri në 20%. Neurologët shprehen se gjatë kësaj periudhe ka një rritje të lartë shtrimesh nga goditjet në tru. Periudha e fund vjeshtës dhe e dimrit e rrit numrin e infarkteve dhe hemorragjive të trurit, për shkak pikërisht të lërave vazale, të lërave të enëve të gjakut intracerebrale apo dhe ekstracerebrale, duke çuar në një numër të lartë pacientësh shtrimi veçanërisht në këtë periudhë. Numri mund të pluhatet nga 5-6, që quhet një ditë normale, dhe në 10-12, që është një ditë me ngarkesë pune. Shërbimi neurologjist në QSOT pret edhe pacientët e rrethëve dhe kjo përkthehet në mbi ngarkes. Pacientët që mundet të plotësojnë sa më shpejt me ekzaminimin brenda 24-48 orëve dhe në qoftë se nuk kërkon ndonjë trajtim më të specializuar që ka nevojë për shtrimin në qendrën spitalore universitare në Tereza, na vinë ndihmë spitalet e rrethëve. Pas sëmundjeve kardiovaskulare, goditjet në tru janë shkaktari i dytë për numrin e lartë të vdekjeve në botë dhe pa aftësinë fizike tek personat e prekur.